Ministrat e shëndetësisë të vendeve të gështatës janë të shqetësuar për rritjen e numrit të personave të prekur me Omikron dhe theksuar rëndësinë e punës së përbashkët në përgjigje të valës së re të infeksionit. Ministrat e shëndetësisë të Britanisë së Madhe, SBA-s, Kanadas, Francës, Gjermanisë, Italisë dhe Japonisë u takuan për të diskutuar për hapjen e variantit Omikron, pas të cilit ata lëshuan një deklaratë të përbashkët ku thuat se ata pajtohen se ndryshimet e fundit të koronavirusit duhet të shihen si kërcënimi më i madh për shëndetin publik global për momentin. Në deklaratë thuhet se bashkëpunimi, shkëmbimi të dhënave dhe përvojave janë më të rëndësishme se kurrë dhe se ky do të jetë çelësi për zgjidhjen e situatës që ndryshon me shpejtësi. Ministrat përsëritën angazhimin e tyre ndaj premtimeve për ndërtimin e mbrojtjes dhe luftimin e infeksionit, të përfshira në deklaratat e grupeve të gështatës dhe G20-s. Ata janë dakord edhe për rëndësinë gjithnjëherë më të madhe të fushatave mbështetëse dhe testimeve të rregullta si dhe masave të vazhdueshme, jo farmaceutike, thuhet në deklaratë.